Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parodlla. Policia, shëndetësia dhe arsimi kanë deklaruar që do të mbajnë greva apo protesta në mënyrën e tyre nëse paga e fundit të dhjetorit nuk do dali me rritjen e pretenduar. Ligji i pagave është rikthyer në gjykatën kushtetuese për rishikim. Për të folur për këto dhe më shumë, kam një specialist të administratës publike. Doktor Hysnim Bajrami, mirëserdhe doktor. Faleminderit profesorin, faleminderit. Ju kam thirrur si specialist sepse jeni ndër të parë specialist që ka njohur mirë administratën publike që pas luftës edhe në vazhdim do i tregojmë dora-dores specializimet e tuaja. Bëhet fjalë për çështjen e grevave, për ligjin e pagës e administratës publike. Pritshmëritë ishin shumë të mëdha. Realiteti ende nuk është i qartë. Se çfarë ka ndodhur, kemi avokatin e popullit i cili ka ngritur zërin e tij dhe ka kthyer ligjin në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk dihet eksaktësisht se si do vendos. Çfarë mendimi keni ju? A janë të ligjshme këto greva paraprake apo duhet të pritet një vendim konkret? Më shqyrtoni, situata aktuale në njën kemi një demonstrim kompetenca kushtetuese të avokatit popullit. Dhe një ushtrim me përgjësit funksionin gjykatës kushtetuese, në orën tjetër kemë një reflektim të sindikata një lajt paknesvije lidur me pritjet që kam pasë. Ka qenë një perceptim, ka qenë një bindje, se ligje i dhe të fillon zbatohet nga dhjetori këti vitit, për që unë pësëpërsoni ose avokati poplit duke u bazuar në kërkesat për vlerësim të kushtetshmërisë, bazë të kontrolit abstrakt, ka ngritë çështjen e shqetësimit në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese me në kompetenca të veta, me në autorizime obligjore, ka vlerësu se kërkesa për mos të përkohshme është e bazuar dhe ka aplikuar mos të përkohshme deri në përfundim meritor të çështjes. Besoj që nuk është ndonjë çështje shumë shqetësuese, duhet prit vendimin e gjykatës kushtetuese, është me interes publik, është me interes për të gjithë shqetësuesit nga buxheti i shtetit që ligje të jetë përputhshme me kushtetutën. Është me se të asaj institucione po besoj edhe qytetarëve. Unë besoj dhe shpresoj shumë që edhe organizata sindikale po edhe vetë punëtorët civile apo shërbistët civile që marrin pagën nga buxheti i Kosovës da kanë të qartë. Avokati ka ushtruar një autorizim kushtetues dhe gjykata kushtetuese më ka kompetenca ka vepruar. Avokati i popullit nuk ka mundur ta ushtroj këtë detyrën e tij para se të arri a fati final? Jo, kështu është një ligje për saktume. Nuk ka mundur të japi opinionin e ti më herët? Nuk ka mundur më herët. Ligje për saktume, sa avokati mund të japë opinionin e vetë, të ngritë një shqesin të vetën, vetëm pasi ligjit fillon me hyrë fuqi. Për të zbatimin. Ju e dini shumë mirë, edhe ne e dim se kemi diskutuar disa herë në Parodlla, që ligji për pagat është diskutuar me ministrinë e administratës publike në radhë parë, me ministritë e linjës në radhë dytë, edhe me gjithë aktorët kryesorë. Tani, pse ishte nevojshme rikthimi në kushtetuese dhe jo zbatimi i tij? Çdo ligj mund... Kur të gjithë aktorët janë konsultuar dhe janë përfshirë? Kushtetuta e njëtë kontrol në abstrakt, ku jenë subjektet e autorizume, në nëshë qëllë subjektet e përligjume, që kanë drejt me ngritë një qartë që gjykuatën kushtetuse, vetëm bas përcetimit dhe tyres dhe kujdes që kanë daj kushtëshmëris. Të avikati poplit jenë ngritë njësa qështje, dhe mandeja o poplit ka pasit dhe tyre me ngritë këtë qartë që gjykuatën kushtetuse. Unë me ndrejt se krejtë rjela, krejtë proces, jështë tërsisht kushtetuse. Dhe unë kuptoj sindikatat, kuptoj pritjet, kuptoj shërbistët civil, edhe unë jam pjesë të edhikur në asë pune. Por procesi për merë një epilog kushtetus. Ma mirë për siguruar se i ligjë është pajtim me kushtetutin, se sa për të filluar me rjedh, me realizu e ma në i ligjë më shpolla antikushtetus. Atëherë dhe të ishën pasojat matë marë. Po mirë, profesor, edhe njërë të riformuloj pyetjen. Të gjithë këta aktorë që janë përfshirë në formulimin e ligjit, nuk e kanë konsultuar kushtetutin? Unë besoj që po. Atëherë, pse ishte nevojshme të rikthehet? Dëgjoni. Gjykata... Tani, unë nuk jam e fushës e ligjeve dhe po të pyetë, po të bëj pyetje shumë naive ndoshta. Nuk e ka shpallur antikushtetues. Jo. Atëherë, gjykata... Ta nisim rnekun nga fillimi. Nëse të gjithë këta aktorë që janë përfshirë në formulimin e ligjit e kanë njohur kushtetutën dhe e kanë zbatuar atë, pse duhet të jetë kaq e nevojshme rikthimi këtij ligji në kushtetuese? Nuk është rikthyer, është kërkuar vlerësuar. Okej, pse duhet vlerësohet kur e dim që ata e kanë pas parasysh kushtetutën? Kur ngritet një çështje, ku
kur mbitet një qenë shqesim, se ka shkeli kushtetuse me ligje që kanë dhje kuvendi Kosovës, është detyrë me presentu në gjokatë. Po jo është ligje po procedurat? Ta shmarët, marët se si janë të adresu me kërkesat e avokati pukëtet. Mund ketë, shqeqëri, ma e mirë së mirës dhe të ishte. Se në këtë moment nuk po bëja avokatin e të dëmtuarve. Ma e mirë së mirës dhe të ishte. Me përdor Institutit Kontrol Preventiv. Momentin që ka miratu kuvendi, ka votu ligjin, pas procesit të dytë ligjvendës kuvendi, atëherë me shfizu të drejtet, me, që është një mekanizm kushtetus shumë liberal, me betëm 10 në nënshkrimi me që lotë ligjin gjykatën kushtetuse. Më siguru se ligjër pajtim e kushtetutën, dhe ma ne me shku në fazën e të jetë më shpallë. Se kur tështë e vepru kështu, ne nuk do ta kishim këtë situatë. Nuk do ta kishim këtë situatë. Eksakt, pra kjo është edhe pyetja ime. Do shumë ndëmat që ky mekanizëm i kontrollit preventiv Kosovë shumë pak përdoret. Sidomos ligjet që kanë fesh të mëdha, janë si të mëdha. Dhe ligjet sistemore që janë çfarë është kjo? Dhe ishte më e mirë së mirës. Që duke shfrytzuar këtë mundësi, këtë institut të kontrollit preventiv me vetëm 10 nënshkrime, dhe po vendet ku janë të Kosovës, ta procedojnë ligjin gjykatën kushtetuese, ligji ende pa u miratuar, pa u shpallur të vërtetuar se është pajtim me kushtetutën. Dhe tash, normalisht që ka reagime, ka pas pakmesi, është një ligj i cili për herë po si në të rregulloj sistemin e paga shërbimit publik. Dhe ka pakmesi, i thotë, do një proces, pak më afatgjatë të rregullimit të gjitha çështjeve. Është çështje ndihshme, paga gjithmonë një çështje ndihshme. Çështje ndihshme nuk kanë qenë vetëm pagat në historinë tënde, kanë qenë shumë gjëra të tjera të ndihshme. Për shembull, ju keni qenë drejtor për pushtet lokal të Kosovës në administratën më njëherë pas luftës. Çfarë funksioni, domethënë drejtor? Drejtor, po çfarë keni kryer aty me në kuadrin e drejtorisë tuaj? Po ka qenë një kohë shumë sfiduese. Unë me shumë ndje kthehem asaj kohë, kam shumë kujtime nga ajo kohë. Ishte koha pas luftës, viti 2001, kur unë kom marrë detyrën. Dhe duhet të funksionalizojnë komunat ekzistuese. Të reformojnë për shtetin lokal në Kosovë. Kishëm edhe presion e formimit komunat të reja. Kishëm mungesë... Kishëm reformimi i pushtetit lokal në së pari funksionalizimi dhe krijimi komunat të reja. Mungesë, do me dhe në kishëm mungesë të legislacionit. Nuk kishëm si ta të qarë se qka duhet apliku, qka nuk aplikohet. Kishëm një vakum ligjorë. Kishëm rregullore të urmikut që të cilat me zveti kam pas në gjithë, kam pas përmbajtje shumë kolizive. Jashtë zakonisht kolizive. Kishim përplasje me njërë tjetër? Po kishim, për shembull, rregullore 25, thuj për 2000 për beqeris në komunat Kosovës. Ma ndaj rregullore 29, thuj për 2000 për shërbimet publike Kosovës. Një rregullore jep ka autorizime plota komunës. Komuna tjetër, cila pasoj, mas disa mujsh, krejtësisht ato autorizime i marken për shtetin qendror. Te kumiku, dhe ka pas pajtimi e përplasje, këmi pas jo raporte institucionale në mes komunave dhe pushtetit qendrorë. Unë në kujtoj, në atë kohë, bashkëpunimi jo në komuna ka qenë i bazuar vetëm në mirë kuptim, kurtoazije dhe mirë sjellje. Nuk ka pas raporte institucionale që fara ka sëtë. Sot një raportet e qarta, dhjet ku ndërhyn ministria, cilat janë veprimet e ministrijës, cilat janë veprimet e komunës, ndaj gjithë hapis që merë ministria, administrinë pushtetit lokal. Atëherë nuk i kemi pasto. Kanë që raportet kurtoazijës, në mjësjeles, në të më falë një respekt dhe bashkëpunimi që kemi pasto në komunet. Dhe më dhe në jita situatë si që ka qenë pas luftës, sa i përket regulloreve mes institucioneve dhe tani po përkthehet në ligjë të punës. Absolutisht. Ka qenë pjesë e juaj edhe çështja e decentralizimit? Po, ka qenë pjesa ma rëndësishme në çështja e decentralizimit. Sepse kur themi për procesin e reformimit të pushtetit lokal, për funksionalizimin e komunave aktuale dhe krijimin e komunave të reja, decentralizimi është pjesë në këtë apo është ndarë? Kemi pas një situatë paradoksale. Kërkojnë nga ne të kemi decentralizim, kërkojnë kur pushtetit qendror i vendor fora s'ka qenë centralizim. Tërë pushteti ekzekutiv ka qenë i rezervuar për pasusin special sekretarit përgjithshëm. Tek shtyllat speciale. Tek shtyllat speciale. Ndërsa kërkoj një decentralizim. Në kohën kur pushteti qendror fora nuk ishte centralizuar. Ka qenë një proces i filluar prapas, si e thuhet. Dhe kemi qenë, kemi pas një sfidë të madhe, një presion shumë të madh. Dhe Rishili Sigurimi të Kombeve të Bashkuara është marrë proces decentralizimit të Kosovës. Dhe duke ditë këtë momentum, atëherë ju kemi qosë dhe kemi fillu t'i paraprim proceseve, kemi pregatit një liqë për beqërisë në lokale,
ka gjen ligji por sistemor dhe ka qen ligji por mbi cilën është zhvilluar debat publik në gjitha komunat e Kosovës. Dhe mund kujtohet ka qen viti 2002 kemi bënë debat publik për herë të parë në Kosovë, të gjitha komunat e Kosovës. Dhe kemi pasur një përkrahje plebiscitare të gjithë aktorëve, të gjitha komunat janë lidhur me ligjin sepse kemi pas aplikuar standardet ndërkombëtare, kemi pas përbas kartë evropiane veçisë lokale, të gjitha zgjidhjet që ka para pa kartë evropiane, të gjitha parimet e kartës evropiane kemi implementuar këtë ligj. Nuk kujtohet mirë në fund procesit, nëse ke zhvilluar debati publik, atëherë kemi pas një intervenim nga profesorësi special i sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, sigurisht i ndikuar nga Kombet e Bashkuara, që po procesin ta normojmë dhe ti akomodojmë edhe interesat e komunitetit, edhe pse ligji i propozuar ka akomoduar mjaft mirë edhe interesat e komuniteteve dhe në fund procesit krejt puna është ndalur derisa kemi si thonë akseptuar edhe profesorët e komunitetit nga drupunus dhe mandej kemi vazhduar me punë duke pas mbrenda ekipit kemi pas edhe profesorët e komunitetit. Për shembull nga komuniteti i Sur ka qenë tash ndjer Oliver Ivanovici ka qenë pjesë asaj grupi. Dhe në kujtohet mirë, bas përfundimit punës, kemi pas një takim shumë të rëndësishëm, vitin 2003 kemi pas takimi o horicionë e quj, takimi i karantinës ka qenë një takim, ku kemi pas... Pse i karantinës? Për faktin se kemi pas një ambjende dhe atmosferë shumë specifike. Kemi pas një letë... Kemi qenë komplet të mbyllur me zveti? Të mbyllur me zveti dhe pas një kontakt me është. Absolutisht nga asë një kontakt. Nga se ju ruanin? Ka qenë loja fjalëve. Duhet këtë kishëm kujdes presja ku ka venin. Dhe mund kujtohet pas atë i takimi shumë të rëndë. Ku fillon me pas problemin me zveti pjestarë të unë mikut. Me zveti sepse ne ishëm pregaditën. Dhe pra fërësisht kishëm një intuit zhvillum se që ka në pret në atë proces. Kishëm edhe profesur në këshillit sigurimit, kujtohet ka qenë një Mark Sover, ka qenë profesur si i këshillit Evropës, si me autori kartës evropiane për veçisën lokale. Dhe ai ka qenë orën tonë, sepse tërësisht projekti ka qenë konform kartës evropiane për veçisën lokale. Dhe gjendër një situatë pa zgjedhje, kishëm tensionin e mes pjestarëve të urmikut. Pse qërë problemi është kishin edhe me njërë tjetërin? Ishte një fjale, për shemë, ishte shumë e pesh një formulim. A do të formulohet si një sitë komunale, a një sitë në komunale. Dhe një seans ditore kemi shpenzur asoj. Vetëm kësaj fjalie? Vetëm kësaj fjalie. Sepse unë disha pasojat, qka nëse shkojmë në formulim seans njësi komunale? Kërkesa e ka qenë njësi nën komunale, jo njësi komunale. Sepse njësi komunale dhe të komunere. Njësi janë në komunale dhe ke një institucion që në barësi të komunave egzistuse. Dhe prapë nesit kemi vazhdu të në ditën, kemi vazhdu unë. Dhe si vendosën? Po, edhe në fund shkoj propozimi ju, projekti ju, dhe mbi bast të ati projekti, pas një kohë shumë shkurt, qeveria Kosovës, me atoj një dokument që quaj Korniza për reforma qeverisë lokale në Kosovës, që ishte dokument bazik. Edhe ne kishëm atë dokument, si dokument në kërësus me gjitha palet. Më falë edhe njerë, i këtheu të ajo që the, nuk shkoj propozimi juaj? Shkoj propozimi juaj, sepse e dëgjova gati. Interesi shkoj propozimi juaj. Shkoj propozimi juaj dhe nuk u morën parasysh aktorët e tjerë. Absolutisht. Me thënë ishte një fitore juaj. Ishte një fitore juaj, sepse e kuptonim qëllimin dhe kuptonim peshën asaj presje. Dhe kur takomi, ka njëherë me aktorët që kanë qenë pjesë e punë, i fishtetojmë punën asaj presje, ka qenë shumë me peshën. Dhe qeveria Kosovës miratoi një dokument koronis për reforma qeverisë lokale. Ishte një dokument konceptual mbi kohët e reformimit të qeverisë lokale në Kosovë. Dhe me gjithë bashkëbisedues të tjerë kishim dokumentin e miratuar, i cili ishte pa vërejtjen në aspektin se a është pajtim me kartën evropiane të veçisë lokale dhe këtë. Dhe më kujtohet se sot, panerën më disa muajsh, kemi pas një takim të parë me Polën sërbe në Vjenë, të sponsoruar nga zyra amerikane, ka qenë Mark Marshall atëre, organizatori kësa takimi, ka qenë gjitha shtetet e kvintit, dhe ku më fosë une për gjithësirë... Jemi sërishë në vitin 2003, apo kemi kaluar në 2004? 2004. Dhe, duke, po, ka qenë nëndojë vitin 2004, takimi po në mes në një pole, Kosovore dhe Sërbe, takim teknik, ashtu e qujsh, po, me premisa shumë do politike. Dhe më kujtohet, unë kom kërësua delegacion, përbajtë të cilët ka qenë ishkritarë gjikotës kërftetuse në Berhasani, ka qenë drejtarë
i zyres duket për të integrimi evropiane në qevin e Kosovës dhe ka qenë në e në baftiju ishë sekretar dhe edhe aktualisht sekretar i Ministrisë Financave dhe kemi pas një takim me përfasus të Republikës Serbisë një veri shumë plartë. Kompleta i delegacionin Republikës Serbisë, ma ne ka qenë pjesë e negociata të Vjenës. Që ka vazhduar me? Absolutisht, ne kemi shpalos, nuk kom shpalos programin tonë. Dokumentin e qeverisë të Republikës Kosovës, kornisë për reforma të qeverisës lokale. Dhe pola sërbe, mund për shtipje ka qenë shumë korekt në atë punë. Ata kam pranuar. Çfarë kërkon? Ata kam pranuar se dokumenti jonë është pajtim pyetjen time se dokumenti jonë i propozuar është pajtim me kortën evropiane. A ka të gjitha standardet ndërkombëtare? Ata po. Ne deklarojmë po. Po ne kërkojmë diçka mbi kortën evropiane. Për veçërisën lokale, kërkesat e tyre ishin kompetencat e zgjeruara komunale. Atëherë, për herë të parë, shpalos, ne atëherë kategorisht e kemi refuzuar këtë kërkesë, kemi proceduar. Kush e udhëhiqte atë takim? Unë? Kush e udhëhiqte atë takim në Vjenë? Ishte Mark Marshall. Ishte përveç zyres amerikane, kishte përfaqësues nga Europa. Të gjitha shtetet e kvintit. Okej. Delegacionin tonë përveç neve ishte edhe një Shqiptar politik i përfaqësuesit PSP-s, tash komparose si quajmë, duke që ka qenë rus, ka qenë shqiptar politik i tij, dhe ne kemi prezentu dhe përfaqësu programin tonë dhe projektin tonë. Dhe në fund kemi në shkruar deklaratë e di, kujtohet si sot, që ajo deklaratë më së ne është kthy 5-6 herë nga ona ju, ndërsa kemi harmonizu. Dhe me ndoj që kemi do njërë zakonisht mirë pas asaj. Mirë po për herë, por atë del në shesh kërkesa e komunave sërbëve për kompetenca të zgjaruara në fushën shëndetësisë, ku disa komuna, komuna Mitrovicës Berjut, Gaçanica dhe Shtëpse, do kishin të drejtën me të mëlu institucione në nivelin dyshor ku dje shëndetësor, në fushën e arsimit ku komuna Mitrovicës Berjut do të kishte drejt me të mëlu dhe administru nivel universitar, dhe në fushën e trashëgimisë kulturore dhe sigurisë. Ne nuk pranonim atë me shumë argumente, kishëm edhe profesorin e Këshillit të Sigurimit në veti, i cili ishte përkrahasi joni i fortë. Dhe kishëm bindjen, kum dalë nga një bindje që ne nuk, absolutisht ato kërkesa nuk do të pranojmë kur. Por që në fatë, ma ne ishin bisedimet e Vjenës, dhe si produkt i bisedimet e Vjenës, kemi ma ne marveshën e atësarë dhe kemi paketën e famshme. Paketën e famshme dhe kemi sot atë situatë që është kërkuar atëherë dhe që është vendosur. Kemi aktualitetin e sotëm, kemi asociacionin e komunave, të cilën deri diku e kemi mendja kushtetutës. Dashte pa dashte, mendja kushtetutës. Se kur dorin tash bashkohen me një asociacion komunat, plus të zgjeruara të thellë që asociacioni komunave sërë dhe të ketë kompetenca bukur më të mëdha se sa asociacioni shqiptare. A mund të kundërshtohet kjo pikë? A mund të reformohet? Ne kemi qenë... A mund të amendohet, ta them në gjuhën tënde? Ne kemi qenë në kohën kur... A du të bëjmë presion që të zbatohet marveshja të sajtë, të zbatohet kushtetuta, të shtrinjë sovraniteti në pjesët ku aktuali është nuk kemi pas shtrinjë sovranitetin. Nuk kemi qenë fazën kur do duhet kërkojmë ndryshimin e kësaj pakete. Më kemi qenë fazën kur kemi kërku me impritu paketa. Dhe në momentin kur ta sigurojmë një sovranitet për shtetin të ashtrim, dhe të funksionalizohet, dhe të funksionalizohet. Po mendon pjesën e veriut? Po, absolutisht, dhe të funksionalizohet. Atëherë duhet kemi një veshtrim kritik. Veshtrim kritik, sepse komunë, edhe të drejten, komunë edhe të drejten me të themelu në qytet publik. Të të marrëm një shemë, dhe ku të gjejmë shemë. Komunë dhe qasje në dogana, e cënën sovranitetin e shtetit. Po, endi nuk jemë situatën ku do të kërkojmë revidimin e këtyre dokumenteve. Sepse endi se kemi konsolidu këtë për shtetë, sa duhet dhe si duhet. Momentin që konsoliduat, atëherë duhet të bëjmë një shqim për vezë dhe duhet të kërkojmë. Cila është pengesa, profesor, për konsolidimin e gjitha këtyre që ti po i përmend? Po, situata politike e këto ale. A është mos dëshirë, apo është mos dhja? Nuk di, të atë nuk mund të thonë që është më të shirë. Ndoshta në kohën kur kemi zhvillu biseda për këtë çështje. Kemi pas mungesë performanca profesionale.
nuk e kemi kuptu sa duhet procesin. Profesor, nuk mund themi që ke pasur performancë jo profesionale ju, për shembull. Biseta ka qenë çështje politike. Persona të tjerë që kanë një karrierë shumë të gjatë në fushat e veta. Unë jam shumë krenor. Di atë kohë, di bashkëpunëtorët e mi, di njerëzit që kanë formuar mua. 3-4 vjetë. S'ka pas as pushim, s'ka pas as qetësi, s'ka pas as gjë. Se kom ditë presionin dhe e kom ditë që kanë apret. Dhe derisa ka qenë procesi, se të administrativ, institucional dhe ligjor, për mrekulli ka shkruar zakonisht mirë. Momentin që kemi fillu në devote politike, lidhë me këtë qështë, atër ka fost devijimi. Ka që duar politika? Absolutisht. Dhe politika ka që duar për qështje të mosdijes, apo të mosdëshirës, apo të pengut politik? Gjithmonë negociohet atë janë lëj kompromisi. Gjithmonë negociohet atë janë lëj kompromisi. Po po më duket që po kompromise po bëmë vetëm ana e Kosovës? Dërim tani. Sheni me... Dhe gjithmonë në premtime të mos të bajtura? Është e vërtetë, është fakt. Janë duke luajtur një lojë djallëzore shumë. Politika e Serbisë së Republikës së Bosnjës, një lojë shumë djallëzore, shumë skeduese. Nuk mund t'i vjet faj serbe, serbe ju thua bravo të qoftë, sepse ti po e realizon qëllimet e tua, këtij tëndi që do i thuash që nuk po e realizon qëllimet e veta. Absolutisht, absolutisht. Do shta mungesa e përvojës në këtë punë, mungesa e perceptimit të asaj që ka mund të rrjedhë. Shqyqoni, profesor, po ti po më thua që për një presë keni ndetur 2 ditë në Ohër, në 2003-shin. E tash jemi në prag të 2020-s, një javë të ndanë nga 2020-a. Unë, shqyqoni, konsiderojnë që themelusi i pushtetit lokal në Kosovës, kështu është një perceptim, sepse në kohën kur kemi fillu me reforma, unë kom qenë, në fati ka qenë dhe atë muzit. Dhe së të bëjoj këtë pozicion të është nga gjitha aspekte ligjore të kushtetuse, unë mendoj që, po që se Ministria Administrinë për Shtetit Lokal, e ushtër një funksion bazik që e ka, mbi qyën administrative, nuk në do një rezik jashtë zakë është një madhë. Dhe mos po më thua në përlinja që nuk po e zhvillon të funksionën të vete? Deri dash, deri tash ka të mundon. Profesor, është emisioni parotllat, le të fol parotlla. Edhe un parotlla po bisedoj. Dhe deri tash Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal ka demonstruar një vendosmëri në shumë qytete. Nuk e thotë qytete edhe nëse betimet e shumë gjashtë të tjera ka demonstruar një vendosmëri. Dhe nëse e kem këtë funksionin e Ministrisë së Administrimit Pushtetit Lokal, funksionin administrativ të mbështetjes administrative në nivel çfarë dhe un besoj që nuk do të nuk do devion këtë proces. Për ndryshe, do të ishte një mekanizm institucional, një embrion institucional i lindjes një krijesë të re. Jo komune, por një krijesë të re. Dhe biseta që... Një pushteti paralel. A, po, absolutisht. Biseta që... Në vëtën është ajo që ka thënë vetëvendosja prej diskutimit 2004-2005 të paketës Ahtisaarit, që kanë thënë gjithmonë, dhe më thënë që po japim duart një pushteti paralel. Mund kujtohet një moment shumë interesant edhe shpesht i këthejmë ati momenti. Ishte dhjetori viti 2004, pra fërësisht koha njëjtë është. Pra Krishtlindje. Dhe isha në vizit në Zvicër me disa kujtorë komuna. Vizit pune. Në atë kohë, gjerë së isha në vizit në Zvicër, u fëse me lutë qeveria Haradinaj, po, 2004, dhe së në ishë në Zvicër. Deri në mars, deri në mars. Dhe unë mami telefonohet, kërkohet nga unë me ndërprej, kërkohet nga unë me ndërprej vizitën. Do të klesh. Marën telefon, të në qeveria rej, dëshirën në bënë levizje, jemi në impresion pashkimit Europian, që do të bënë levizje në reforma, decentralizim e qeverisë lokale, dhe do të bënë disa korrigjime të dokumentit korenis për reforma qeverisë lokale. Unë të qaroj se... Kushe bënë të këtë presion? Ishte nga qeveria dhe nga pjesë e omikut. Dhe unë posqeroj se atje kemë programin, kemë vizitat, kemë agentën, më kërkohet nga unë më këthymë një herë, dhe dhe më këthymë. Më kanë siguru me bilet, me gjithë, dhe në aeroport ka prit kërë... Kërka urgencë, nuk ishë njërë i shpëzimet. Në aeroport ka thirë, ka prit betura o mikut. Dhe përfasu se s'kom njoft, pa ato procedurat absolutisht dhe drejtë në seline o mikut. Kur hi platë sola, këtë figura të rja, nuk ishë asni nga akterat që kishëm përnu ma herët në të programe, me në nënë mikët, për mu shumisa pa njohur,
Dhe atëherë më njoftun se duhet ndryshu diçka në dokumentin e kornizës, sepse kështu nuk shkon. Do të jetë për para dhe kushti parë më jetë për para, disa ndryshime të vogla. Çështje prese si unë e quaj. Po në kuptesha rëndësinë e presës dhe isha kundër asaj, kategorisht isha kundër asaj pune. Ishte një presion shtatorsh. Në mesditë kum hidh, dikur rreth 7 nami kum dal nga selia e mikut. Në fund pa gjithë aty presioni më është kërku, insistu që asë një fjallë për media. Unë pa të vendosë, se dalë do të bëjë publika të rëpune. Por nuk kum ditë që në hollë dhe në bërë të ndërtesë, së shmush gazetarë, kanë mjera pletë. Në moment që kum dalë, kam rëshu gazetarë dhe më japë këtë një promotën. Fatkesisht, kem tendenca për me ndryshu procesin, dhe më shprejë pak nësin të amë lidhë me këtë proces, dhe është disocialime. Mëndaj ka fillur, ka vërdu një kohë, një periud, disa mujërsh, e kur kemi pos një përplasje, kemi pos në mes qeveries dhe ekipjes që në dhërshe, kishtë të shkrimra se kohë, mund qenë shkrimve të gjitha, o shkarku, ekipi o së shkarku, spekulime, po unë atë bata me dosë, ma të tjemës me kënë pjesë asë i pune. Në me thënë, u dërhoqe? Pushoj puna, unë e krejva timet. Me të politiqarë. Ti e kreve të ndëm, po procesin nuk u krye, me të pezo. Me të politiqarë me negocijë, unë e kreve atë emër, dhe më shumë krenar. Falenderoj shumë bashkëpunëtorë, këmë pas një ekip bashkëpunëtorë jashtë të akonishtë mirë, kretë djenë tri dhe vojzat tri e që kemi punuun, ka që qenë gati gjysma qeverijës ato, për këmë pas një ekip shumë të entuziazë, tri të gjithë që kam punuun shtun me dhjilë, sot një pjesë e ty njën sekretarët ministrive, disa e në drejtarë, disa e në prokurorë, disa gjithërë, dhe ku jenë një matë mirëtë. Më vërstani që ku jenë matë mirëtë. Gjithë ajo pjesë me cëtë këmë përnu, ku jenë sëtë një matë mirëtë. Atërë, atë qështin e ekspertizës që e the pak më parë prapë nuk të pranoj. Me këtë fjali që sa po e the. Profesor, ju keni qënë edhe pjesë e procesit transferimit të mbartjes e kompetencave prej OSBE-s tek KQZ-ja në Kosovë sa i përket procesit të zgjedhjeve. Ma trego pak situatën si erdhën drejt e kjo pikë ku e morën nga ndërkombëtarët vendorët. Po, procesi zgjedhor bëhet fjalë për vitin 2007-2010 ato. Dhe atëherë administroi komplet nga OSBE-ja. Edhe tani vëzhgohet nga OSBE-ja, por është vërgus. Këtë pozicion ka. Këtë pozicion ka. Komplet administroi nga OSBE-ja, në atë kohë kishëm ligjit mbi zgjedhjet e përgjithshme në rrëgjim për gjithët komunale. Mirë po, prezenca e faktuën tërkomtarë ishte shumë dikuse, determinuse, ishte jashtë zakonisht. Ishte qësja ime që sa ma shumë të bortim të vendore dhe të fillojnë të pegaditin strukturat vendore. Zërtarët vendore që të administrojnë. Ate kisha bine që i arrije të japun. Dhe dijim kujtojt, ishte problematike kjo puna. Ishte pozicionu shumë fëqishëm se beja. Nuk planon dhe të lëshante? Absolutisht. Ishte pozicionu jashtë zakonisht. Për shkak të mos besimit të vendorët, apo kështë arsye të tjera? Jo, me pretendim se nuk ka aftësi, se në paftë, me pretendim se nuk ka kapacitete profesionale më jollë e zgjedhjet. Po se në Kosovë mbi njerëzit në basë 99-ës, nuk ka pasur njerëz para 99-ës. Pa duhet mësorë. Dhe di që kemi pas shumë përplasje dhe soj, pas një qendrim shumë ngurtë, shumë forë që duhet sa ma shumë kompetencat të bartën të vendorë dhe kemi fillu mi ndërtu kapacitetet profesionale. Në kohën tim, gati pjesa ma madhe, tash punëtorëve që jenë KQZ-në, po tim jenë përnu. Pjesa ma madhe, punëtorëve, tash pjesën të mirë dhe kemi pas një proces seleksionimit të drejt. Tash mund të temë fatkesisht, besoj që të periudën e parë, ose Beja ka seleksionu dhe ka pranu njërët më të ndëgjushëm. Aja ka qenë kriterë. Jo kriterë profesionale. Njërën më të dëgjushëm, jo shumë kredibil, pa një performansë profesionale, pa ego profesionale, dhe ka dëshirë që sa ma gjatë të mojë procesin atë. Edhe në komisë i stuën të kundër të abortëmi, sa ma shpetë pasjesin vendorët, ose beja do të ketë rëgullën e vetë, do të ketë është shumë e mirë pritën, me sugjerime, me këshila që do të gjonë, pa bartë procesit të jenë vendorët. Dhe e di, këm pas një pajtëshmerijin e komisionit qëndrojë seleksionimin e kadri të ri dhe jam shumë i knaqen që kemi marrë bukur shumë një kadri të ri, ma ndë e kanë shfaq iniciativa, kanë shfaq një loj kreativiteti dhe sëtë një specialista zgjedhore. Jam shumë nivellit. Por që zgjedhjet janë edhe proces politikë është. A diku dhe formuar zgjedhjet?
në këshillat e vendbotimit të deformohet procesi zgjedhor. Pse po mendon? Sepse si po e thuktë. Pse? Aty manipul, aty bëjnë përpjekje manipul, komisionort. Merren vesh komisionerët më së vetë. Komision, absolutisht komisionerët. Dhe duhet ndryshuar. Dhe duhet ndryshuar sistemi. Me shku shembull. Cili është propozimi yt? Për shembull, ka shumë varianta. Një ndër varianta që aplikon Republika e Maqedonisë. Caktimi i anëtarëve të komisionit njësive zgjedhore, të mendvotimeve, nga lista shërbyesve civil. Është lista shërbyesve civil, ata që pranojnë paga nga shteti, dhe caktohen ekipet në mendvotime. Profesor, po ti e di shumë mirë që shërbyesi civil, pjesa më e madhe në Kosovë, politika i ka sjell. Mirë, po, kur të ka si obligim. Prapë nuk është do ndryshon të shumë situata. Që e ka si, të ka si obligim, që delë si obligim, ka mardhonja punës, është tjetër përgjësi. Nëse e merë në shërbjusive nga peja, dhe se aktor në vend votim ka qanik. Është tjetër qasi. Kresi është tjetër qasi. Te e ka frigur, Blika Macedonisë dhe ato sfidat, problemet me cilat ne ballafaqohemi tash, ata e kanë tekaluar. Profesor, ai komisioner që është mësuar ta vër flastirin te gishti dhe kur e sheh një votë që si pëlqen ta prishë atë votë, do e bëjë si në pesin e Kaçanik. Tjetër se to atë është militant, aktivist. Unë të njerëzit më problematik partit politike i vjen në për komisionet e nësie, në për komisionet e mendotin. Sigurisht, sepse aty duhet. Njerëzit që i... A është momenti. Njëmë gjatë jemi votë të gjitha. Me nëllë rrimën, me kesë përdojë votimet, gjithë të gjo. Dërësor, në nivelli i shërbjës e sebil, më besoj që nuk e pranojnë atë qasi, absolut nuk e pranojnë qasi. Dhe jemi shumë vënu me këtë reforma, a duhet më herë, duke po realitetin, duke po qasë të fojnë. Pas një iman shumë rozë për shërbjësit civil, të lutëm vazhdo të kesh të iman shumë rozë për shërbjësit civil. Jo, jam shumë kritik. Unë shumë shkrimet mija, jam shumë kritik. Besë që është pak glomozë administrata publike. Unë shë jo sa duhet funksionale. Unë shë pak edhe në moshë. Jo sa duhet funksionale, ajo është e mbifryrë. Është glumosë. Është e mbifryrë. Administrata është shpenzim për buxhetin e shtetit, është barë për qytetarët. Nëse shohim numrin e në punësve civile që ka Kosova, është shumë më lartë se sa standardet evropiane, krahasojmë me numrin e banorëve. Po, po, sigurisht. Dhe nëse shohim me shërbimet që afrohen aty, janë shumë më të rënda, më të ulta, nivelet më të ulta se sa që ato që i për në administrata që janë shumë, absolutisht. Absolutisht, në e pa tjetër duhet një reformë plotë, në reformë plotë administratës publike. Bedemi edhe pak të KQZ-ja. Votimet e fundit, zgjedhjet e fundit që u bën, KQZ-ja është lavdëruar jashtëzakonisht shumë për rezultatet që i kanë nxjerrë më një herë. Pastaj kanë qenë çështjet e ankesave, PZB-të e tjera. Procedura. Janë çështjet e procedurave. Konkretisht, aktualisht, mendimi juaj për punën e bërë nga KQZ-ja, i qëndroni... Mendoj që s'kam asnjë vërejtje. Unë shumë një vërejtje. E thënë nga i profesor, kjo është një vjeqe me ju. Jo, digjo, unë i një procedurat. Ligjë është po aji... Kur unë kom fillu me punu, unë i një procedurat, i kom studiu procedurat. Edhe menaxhimin e qendrës të regjistrimit të rezultateve, komplet e kemi dizajnë unë. Edhe njeri që përgjest është, ka kalu për mes procesit që unë e kom seleksionu, dhe ka gjerë një më krenar. Dhe drejtojnë e zyres politike, unë e zyren politike në atë kohë, unë e kom dizajnë unë, të është mbje kështë tonë kështu unë, po kështu ka këta shenë ka i punë. Dhe në di që Kozhizeja pa asë një vrejt e ka mëraqu procesin. Të të sërëna që kemi pas ka pak manipulime, pas ka pak keqë prodhime. Profesor, dësha do të pyes për manipulimet. Ligji jep dheri 6 muaj burg për një person një komisioner i cili gjendet duke manipuluar. A është term i but, 6 muaj? Me dhe që shumë i but. Sepse në bas 6 muaj është futet në administrat publike si këshiltar apo si të shkatire. Me dhe që shumë i but. Me dhe që përjetë, si shtaj du të ndaloj të merë pjesë në procesës gjellur, që është njërë aktive, që është jo vetëm procesës gjithërë, unë do kisha menduar edhe në funksionën publika. Absolutisht. Unë kujtoj një vizit me KQZ-më, një event të avansum, dhe kujtoj një breng që e shfaqëm një antari KQZ-s, dhe më kujtoj nga jo biset një breng që e shfaqëm një antari komisioni të në vendur atje, i cili deke të di mekanizmat për andalus të vjedhës e votëm. Dhe nuk i këshin qarë zëtarë pyytjen. Nuk mund të imagineshin që vota mund vënd vijë dhe i mund keqë përdëroj. Vota o diçka e shajtë. Përpjekja për të malu me votën, nuk është diçka në botën bashkohore, për majnë që në urgjën, dhe mendoj që këtu nuk do të kemë kompromis.
këto institucionet e ndjekjes duhet denë s'kajnë të shkojnë t'i procesi. Unë kisha nxjerr bilesat e të publikuar me emër, me mbi emër edhe me fotografi, që t'ja marrin fytyrën edhe publikisht fare, domethënë. Ndoshta janë pak më radikale, po ky është mendimi im. Edhe unë jam shumë radikal këtë raport, është pa imagjinueshme sa manipulimi bëhet, sidomos në mes objekteve politike. Po po, janë pazarët e shaka që bëhen direkt. Për 20 vjetësh ju jeni kryetari i bordit qendror për regjistrimin dhe licencimin e punëtorëve të shëndetësisë. 20 vjet sukses, 20 vjet problematika, sfida, luftë. Sikur mos ishte sukses, nuk do të isha 20 vjet. Sikur mos kishte shumë probleme dhe proces shumë i rëndë, nuk do të isha 20 vjet. Merë që rrallë kësë u gjesh. Rallë është një person që rrinë 20 vjetë në një dëtyrë. Rallë hiqë. Nuk e dija e kam mandatin e nona, po 10 e kam. E ke harru edhe numërë. Kam harru edhe numërë, po. Që jam kretari bordit që ndërë për registrin për ndërë shtetësve, di që kom fillu me 2001-ën. Dhe e di që gjithë mund, gjithë ministrë që e ka orë si mbasë automatizit, me ka vazhdu mandatin. Dhe takimi parë që kom posë, ka qenë kërkesa dhe lutja që a do t'jemone gjatë mandatit ti. Kjo ka qenë të gjitha partive të ndryshme kanore. Në më thënë, gjithë mjekët e licencuar në Kosovë e kanë marë licencën prej dorës të ndë. Të gjithë profesionistë të shëndetësorë, nga infirmierët e të gjithë profilet tjera. Të gjithë profilet tjera. Pyetja e parë që kam, a është normal e një punëtori shëndetësor, ta them teknikisht si që në gjuhën tuaj, se për mua është një mjekë, një mjeku të studuar dhe të licencuar në Europë, të kërkohet procesi regjistrimin dhe licencimit edhe në Kosovë? Gjithë festit janë procedura. Është që është i procedure, pa, mund të eliminohet kjo procedurë, në basi që ne posinojmë të hymë në Europë, dikur? Të thëmë dhejtën pak jemë në gurtë në këtë farë, unë e këte e thëmë që jemë pak në gurtë. Në shumë procedua jemë pak gurtë. Shumë shtetë kanë procedura ma liberali. Po ne kemi posë një situatë anarkike kemi posë. Shumë anarkike, dhe duhet bëjmë procedura që në kogja bürokratike, në mënyrë që të kryu mirantë, mëse që kemi kryu këte, dhe duhet të rëshqytojmë të ashtë, dhe i sasion në aktualë. Mënyrë që të liberalizojmë dhe të nivelizojmë me standartët e bashkimit e Europian. Për exakt pra? Ta është kemë, për shambull, unifikimin e thirje. Në momentin që fillëm zbatimi me qas, e ku do të caktohen detyrat në fushën shëndesijës, atëherë duhet të njekmi të gjitha standartet që ka bashkimi Evropian, bashkimi Evropian. Unë mendoj se kemi hapsirën që disa procedura të liberalizojmë, për shembull, jo shumë birokratike, po me shumë kujdes të jemi një qasë e punë. Unë jo thomë se është një proces i zhvillu jashtëzakonisht mirë në Kosovë, ku kemi zhvillu vitin 2001, si në gjungull. Besoni si në gjungull, ka qenë vështirë me trasu rrugën. Atëre përgjësin që sësi e ka pasur Niku, jo veç jo. Duke posë parasysh, se nga vitin 90 kemi posë një shkëputje institucionale. Munges evidence, gjithë do gjonë, nuk është di që ka o licenca në Kosovë. Kërë këmë fillu... Në gjithatë thuet që mjekët kanë qenë shumë të mirë. Mjekët kanë qenë, dhe besë që edhe sot kanë qenë të mirë, po ka qenë për një herë të fillesh procesin të gjitha profileve. Për licensim, e kur të plasin për licensim, licensam finalizimi procesit, të kënë bëjmë praktikën stajit të miljorë, do dojë të dizajnohet stajit të miljorë për dhe gjitha profilet shëndesore. Kënë bëjmë e nostifikimin e diplomave specialistike të vitura jashtë Kosovës. Kënë bëjmë e projimet shtetënore të licensës. Kënë bëjmë e njojnë e thirjeve profesionali mjekësua të vitura jashtë. Onë shumë proces dimenzional, onë shumë proces dimenzional. Dhe mirë ka shku, u me ndaj që të gjitha observimit që e më bëhon, të gjitha mbikëqyrit që e më bëhon, si vendurës të ndërkomtore, kanë rezultu me rezultat jashtë zakonisht të timë procesin. Unë kujtoj një situatë kur ka qenë një ekspert kroatë, Metelko, Zhelko Metelko, vitin 2004, ka mëjtu procesin. Komplimente për memorien, profesor, unë dhe emret... Unë mëjmenë. Komplimente për memorien. Unë mëjmenë, endë sot shumë mëjmenë. Ka qenë një profesor në Zhelko Metelko, një ekspert i bashkimit Europian, i cili ka mojtëru këtë procesin Kosovë. Dhe fund procesit, mas profundimit 6 mëjorë, dhe unë dëdoja që këtë proces të akam në Kroaci. Dhe do të propozoj që të kemë
Këto procedura çfarë ka konsultuar në krasi. Kemi filluar në të shtetit e parë na jam me procesin e licencimit punëtorë shëndetësor. Edhe atëherë të fatë më pas një ekip shumë të vogël, të punëtorë, me të cilë punoj, për kanë qenë shumë funksional, kanë qenë njerëz zakonisht. Ne bëjmë edhe nostifikimin, diploma socialistike, shumë diploma nga shtetet e ndryshme, vazhdesimin, dhe për dallim nga Ministria e Arsimit që këtë proces është gjatë shumë gjatë, dashka me vite të themi. Te ne, faret, profesor, ne, unë personalisht kam pasur tjetër përvojë me nostrifikimin e diplomave të mia, ka ecur shumë shpejt. Te ne 30 ditë pritet. Unë nuk di asë një radhë, sëmë janë me qindra me mira, diplomat në nostrifikura specialistike, a fati fundit të 30 ditë. Nuk besë që ka kalu kush, nëse ka qenë regull, mbi 30 ditë, dhe të gjitha kanë rezultu, jemi mbi këshyrë, vështë. Gjitho problem që linë shëndetësi, adresa, kontakt, ti parë, është ajo zyra e licencimit. Një pyetje. Ju jepni licencat, a i merrni ato? Në rast të shkeljeve? Momentin as nuk jo, as nuk marrni. Këtë kompetencë tash vitet të fundit kemi kaluar te kodat e profesionistëve të shëndetësor. Dikon 5-6 foza janë me në këti procesi të licencimit. Për para se të kalon dhe të ullet? Të gjitha kanë qenë atje në zyrën për licencimin në Ministrinë e Shëndetësisë. A, ka ndodhur shpesh në Kosovë të hiqen licencat e mjekëve? Ka ndodhur shumë. Për çfarë arsye? Arsye shumë ka ndodhur. Gjithmonë kur është vlerësuar se mjeku ka shkel etikën profesionale, kemi pas një komision të etikës profesionale, atëherë varësisht nga niveli i shkeljes, është rekomanduar dhe revokimi i licencës dhe revoku i licencës. Tash kanë me të aktualisht atë ekim lehet për profesionin e shëndetësor shtetash të Kosovës. Dhe ne shpesh ndojmë që i revokojmë licencat. Momentin që morëm nga raport nga inspektorati shëndetësor, apo organet e ndjekjes, se një mjek i huaj, i cili ka leje punën në Kosovë, ne i apën leje punën, jo leje punën, po leje ushtrimit profesionit. Në atë moment, ne revokojmë licencën. Kemi pas shumë intervenime të ambasadave, shumë mankesa, shumë procese gjyqësore kemi pas, po jemi të prim pra atë që profesionistë shëndetësor që po në shkelje të mos kemë mundësi me ushtu profesionin Kosovë. Kjo është detyrë. E përmende krijimin e odave mjekësore dhe funksionalizimin e tyre. Unë të pyeta për heqjen e licencave, ti po më përmende odat dhe funksionalizimin e... Kesh kalu të oda, kjo është pjesë e përgjësive të odat tash. Të gjitha proceset, stazhe themelor, projimi shtetënori licencës, nostifikimi, njohja diploma, kanë bjetë ministri, dhe mani, licencimi dhe revokimi licencës, licencimi dhe është ne odat e partëna. Janë të mekanizma të rritë kryume me legjë nga Komendë e Republikës Kosovës dhe kom qenë pjesë aktive kësë punë, kom qenë... Ka qenë një dështigullat e reforma të sistemi shëndesor, ko në Ministrit Ferri Dragani, të ato tri shtigullat e tina të reforma, ka qenë një dështigullat ma transishme. Ka pas shumë skepticizm këtë fara punë, ka pas shumë... Pytja ime është, në fakt, a është mirë të kemi oda mjekësore, apo të kemi vetëm një trup të vetëm e cili bën licencimin, regjistrimin dhe licencimin? Mendoj që është mirë. Kemi bërë një decentralizim të vogël brenda sistemit? Po, kemi vesh në përgjësi vetë akterët, vetë profesionistë shëndetësor. Në shembull i mirë, ne kemi një ligj shumë të avancuar. Dështë ma të avancuar në ajërë, gjithë si më të... Kushteti ka demonstruar një prirje që kompetencat që janë tipike shtetënore me delegu të komuniteti mu vetë regullu. Në këtë proces, kemi qenë të mikëshyru shumë nga, që dëmas nga odat federale gjermane, odat polake, mjekësore, slovene dhe kroate. Dhe gjithmonë mi kam ba dy vërejtje, ose dy pytje për herë mi kam ba regullisht. Pytja pa ishte, profesor, pa në shëqëria ju e gatshme, shteti ju i gatshme, me barë të kompetencat. Kur janë funksione shtetërore, atributet shtetit dhe kur gjdo ministri, gjdo qeveri do të kishte dëshirë që këto atributi minor për veti. A është e gashme një që të gashëm si shëqërisi, shtetë mi barë të. Dhe pytja dytë ka qenë, a keni komunitetin mjekësor të devotëshëm, të pregaditur me i mera gjuzja të kompetence. Ko pas pindin që po, e kom dhe që edhe kom koordinu këtë proces. E kom dhe që edhe kom koordinu këtë proces. Dhe kujtoj një takim, në Gjermoni, kom qenë, ta që i prapë në kantina, si në rezenon, si e thuhet... Prapë në karantin. Si në karantin, po. Si në rezenon, si e thuhet këtë farë temin mjekësor të ato inqizime, sa gjithë gjithë. Kur 7 orë kom mrejtë, dhe
kam dëshmitar. Që nga historia jetës tënde kjo, gjithmonë do të thënë në presion të vazhdueshëm duke u marrë me presjet. Kam një dëshmitar, për shembull doktor Sali Berishën, kirurg i njohur në Gjermani atë kemi pasur për këtë rreth, ku duhet me arsyetu çdo pikë dhe çdo presje. Dhe në fund kemi marrë një vlerësim shumë pozitiv. Te brenga por se anë shoqëria kosovare përgatitur që mi këto funksione shtetënore mi bërë në vetë administru, më vetë regullu të komuniteti, ku pas në siguri që kjo ka lënë kovend, unë kam një bindje. Që qeveria Kosovës, në gjenezën e saj, qëfar do qoftë, edhe që nga kushdo, onë është demokratike, sepse ka kalu nga shumë pas jesin nga kaluar Kosova. Për këtë se dhe njëri ndyshim. Në sensin e saj, gjithë qeveri Kosovë, e ka shpirtin demokratik. Dhe kum pas këtë bindje. Dhe 5-6 muaj u marrën komendën e Kosovës dhe në qeveri me ligjin për votat rrësën të shumë dësërë. Nuk ka pasur rejtë, si që ka kalu jashtë zakonisht mirë. Pytja dytë ka qenë, a e keni komunitetin aq të avanson që gjithë të kompetenca publike mi marrë mi administru? Mene që ka shku. Pytja ime kishtë qenë, a jeti i knaqur me mënyrën se si po administrohet procesi aktualisht? Jashtë zakonisht mirë. Është knasi që ka ishtë në vodën e filmierve. Dhe të pash, dytë i komisionit të punu për njerë, komision për licencim, tjetër për licencim, tjetër për edukim të vazhdueshëm, në anë tjetër e kem këshillin etik, ose shpesh ndodh gjyqin e deri duhet, ose të përkohen me proces që punohet, me sa vullnet. Ose me po lëvizjet pozitive që bëhen në udhën e mjekëve tash, në udhën e farmacista, në udhën e fizioterapeutëve, e stomatologëve, është përkënaqësi, vetë vërtet është përkënaqësi. Më njerë ka shkon dhe ma mirë se çdo prognozë tjetër skeptike që ka mundu, jashtë zakonisht mirë ka shkon kjo punë. Profesor, për fund, jeni duke ligjëruar në Universitetin AAB edhe jeni duke dhënë kontributin tuaj për brezat që do vinë në fushën e ligjeve mjekësore, le ta themi kështu për ata që na shohin dhe që ta kuptojnë më bukfalisht. Unë e punoj edhe në shtete tjera, punoj Pa të ku të apëmi bashkë. Edhe në abatë e mi ka ku, punoj edhe në zonatë, punoj edhe. Punoj edhe me ota, lypin këshila nga onë, uzimi, jam i ka shumë gjithë herë. Tjetër pyetje, kisha, a je i knaqur me brezin e ri, me gjeneratën e re që është duke përgatitur për ta marrë stafetën? Gjithëm drejten. Nivelli arsimit ka ra. Ka ra dukshëm, ka ra. Unë kom të metodat veçanta pak, si profesor, mi njuhen të gjitha. Edhe mi respektojnë gjithë. Unë të njohin si profesor gogja të rept? Jo, të rept. Unë e kom dhe kërkesa. Kërkoj bukur shumë nga ta. Dhe është knesia ma modhe kur më shqeqin parë duke që i pash prez dhe në fundel gjashtë zakonisht mirë. Me te une, si të mbohëma, duke në student i pash prez dhe në fundel e zëton gjashtë zakonisht mirë, unë me dhe që kohë ma shumë presoha të doptë të këqi se sa studenta. Kjo Me që roli i profesorit është shumë kompleks. Roli i profesorit është edukator në ratë të parë. Nuk është roli i profesorit zhvilluar në ligjeratë dhe kreja punë time. Absolutisht. Ai është robot. Ai profesor i tillë është ai profitar, ai fiton për studentin. Duhet studenti fitoj për studentin. Dhe mendoj që me një qësë pak më ndyshe, ka kvalitet, ka cilësi, duhet ndohat që duhet shabim shqeqerit, do të bërë përpjekit të gjithë me i motivu, me gjithë njërë që si motivuat me nëzit. Dhe këte e këndja tyrë vetës, dhe buku shumë mjallin këtë prafume, dhe do të me qenë shumë stimulus, shumë inkurajus, besoj që studentit lezën. Unë nuk kom problem, unë kur nuk kom prishe disiplinës. Unë ka herë i thomë, ajde, të dhije një gjallë, kur nuk, të tjertë vujnë ka këtë problem, unë nuk vujnë ka këtë, unë kur nuk kom prishe disiplinës, është një rend, sepse është ndër do të ndërtohet papini i profesorit. Nuk ka profesorin me shku me kry orarin. Nuk është obligim i profesorit këta kry orarin, obligim i profesorit është diçka ma kompleks. Zakonisht kam dëgjuar kritika pa fund për brezin e ri gjeneratën e re të studentëve, era e parë që po dëgjoj një profesor që kritikon profesorët. Po, hapta se tante, shumë hapta se tante. Shumë hapta. Edhe po më vjen mirë, sinqerisht po më vjen mirë. Edhe vini profesorish, besoj që pajtoni me këtë. Unë kam lënë gogja të vështira, nuk e di a më dojnë as më dojnë, po mirë për dhe në punë. Edhe unë kam lënë vështira, unë japë. Unë japë lënë vitit 4, për shemë, së di me juridike, një pjesë e madhe kanë fundit, për vjën e fundit. Nuk e qaj kokën, se e ka orë dhe tërë për 20 herë. Unë pëzë vetën.
A i meriton as i meriton? Unë 5 vjetën, a jëm 1000% i ndërgjeshëm. E kom 900% vetë vetën të qka duhet. Dhe kërë e për shumësien, kërë i thush, pa, mërë këtë pytje, edhe hajte e fatin tjetër me këtë pytje, dhe dështën, ato më nuk o qka. Gjendim mi bëja gjinë në të njëjtë atë terme. Profesor, unë desha do të falenderoj shumë për kohën që ndave, që më nderove, që erdhe në emision, se këm disa te më bëja gjitë në zeta, shpresoj që... Po, takë në sinë, ha? Shpresoj që nuk uritheva, i kemi lodhur ata që në Japan. Uritheva një periud, bukur mbrapa. Bukur. E kam problem këtë qërë, sepse kur bisedoj për këse oceane ka herë, janë tema që shumë gjata, thelona këto shumë, po ta knajsi e një falenderit për testa për në qështim. Shpresoj të ju kemë sërrisht në studio. Nderuar të leshikuj, se një falenderoj dhe juve dhe ju uroj gjithë të mirat për vitin e ri 2020. Bashkë rishihemi në 2020-ën, në të njëjtën orë, në të njëjtën ditë, sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, sintoksore dhe satelitor. Gëzuar vitin e ri, tungë.